dhe pronarëve të saj. Shpresojmë se këtë ndeshje të të ndjekim në mënyrë korekte. Do të anojmë për ekipin më të mirë, pasi mendojmë se dy skuadrat do të zhvillojnë lojë fer dhe korekte. Ju falënderit. Sumoraci navijači zatreli korektno nabivanje na ove naprave. Rijeka sa rezultatom od 1:0. Isto tako je napravljena izmena u ekipata na Rijeka, kod igre izmez igračaca broj 28, Tadjević Mario, a na njegovo mjesto igra vledo igračaca broj 7, Skoro Aer. Të nderuar adhurues të futbollit, filloi pjesa e dytë e ndeshjes së Intertotos ndërmjet ekipit të Renova në Fudbalski klub Renova povedava sa 2:0. Poveda Fudbalski klub Renova da postigna igračaca broj 11 i Sini Genc. Renova Rijeka 2:0.
продажу. 5 минут продажу. Po 4 minuty na finale završi prvo kolo dueta Intertoto Kupo pomeđu ekipama Renault i Rijeka sa rezultatom 2:0. Druga čestitanja pobjeda tema ekipama Renault. Vidovita Sakana uspeh. Već to je do koleso ekipama Rešadin od Izraela.